kam shumë për Skender Beo, kam se Skender Beo ka jetu para 500 mijë. Me plot vëmendje po e dëgjojnë mësuesin teksa po shpjegon karakteristika për figurën e heroit kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Këta janë nxënësit e klasës së dytë të shkollës fillore Jeronim Derada, ku orën e parë mësimore po e mbajnë si orë historike. Këtë vendim të Ministrisë së Arsimit po e respektojnë edhe mësuesit e tjerë të kësaj shkolle. Kjo orë, si gjithkund në Kosovë, si gjithkund në trojë shqiptare, është orë, një orë, të them ashtu, historike, që flitet njoftohen nxënësat, si nxënësat veç e din, por njoftohen pak më tepër për 500 vjetorin e Skënderbeut. Po, kjo orë, une e kom para pa si bisedë të lirë me këta me nxënësit, se këta kanë një paranjohëri për Skënderbeut, sepse gjatë klasës, veç pe klasës parë edhe veç në qirë dhe tash fillohet të mësohet për Skënderbeut, në përvjersha edhe tregime të ndryshme e tjera, kështu që une veç e bëra një bisedë të lirë. Po, kanë shumë dashuri edhe din shumë vjersha për Skënderbeun, din edhe shumë tregime të ndryshme për Skënderbeun, që edhe unë ju kom tregu, pa dhe këta vetë din për Skënderbeun. Ndërsa nxënësit me entuziazëm çonin gishtat para mësuesve për të treguar fakte që ata kanë mësuar tashmë për këtë hero kombëtar. Pasi që Skënderbeu është bërë hero kombëtar, ai ka fituar 25 betejë me Turqinë. E gjyshi Gjergj Kastrioti Skënderbeu, paj Kastrioti, kishte prej orë nga hosi kërë. Që ngritëm të amurin në vlorin por, dhe arruar Skënderbeun e gjithë së bashku për më mëllin. Pa tjetër, dhe thëtë sot në bat, ora por orë historike, kushtuar heroit kombit ton, dhe thëtë Gjergj Kastrioti Skënderbeut, edhe në gjansit dhe thëtë janë pajtimi që në bat kjo orë të flitet, me aqë dashuri flitet për këtë heroit në kombit ton, sa që në shkon një orë shumë e mirë. Dhe thëtë nga klasa e parë dheri klasën e 5, këta janë informu gjithëherë me këtë figur madhe qëtore të kombit ton. Vendimi Ministrisë së Arsimit që sot ora e parë në përshkollat jetor historike kushtuar figurës së Gjergj Kastriotit është marrë në kuadër të shënimit të 550 vjetorit të vdekjes së Skënderbeut, me emrin e të cilit lidhet një epokë tërë historike. Ndryshe, me rastin e shënimit të 550 vjetorit të vdekjes së heroit kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeut, janë organizuar edhe aktivitete të ndryshme kulturore, si dhe është nxjerr kalendari për vitin 2018 me motive për figurën e Skënderbeut.